И что там болит? Doi umbroi, mergeți ca ce mundem. Unde te îmbroi, clanindate? Pamie mrekullueshme. Masamune sama, çfarë nuk shkon djalosh? Nuk ka rëndësi se si e shoh, por ky vend është kaq i bukur. Nuk dua që lufta të shkatërroj këtë vend. Do të bëja gjithçka që ky vend të ishte i paprekur, domethënë. Por Masamune, thjesht nuk do të ketë dëmtime serioze, por ky gest ishte shumë zemërgjër nga ty. Ti nuk mundesh ta mbrosh një vend me zemërgjërsi i vetëm. Seriozisht, u thej si unë i klanit është i padobishëm. Ne mund të dalësh aty me qënë se je këtu, Clyde. Në të vërtet, lindja jonë është somë, për në veri Mogami mund të nëmbulloj. Pas ne shtrijet vargu malor abu kuma, i infektuar nga ujku. Për një qaraman si Masamune, kjo është vërtet një bare rëndë. Clyde, kjo është vërtet e pasjellshme. Është në rregull. Në fund të fundit i duhet një lloj qortimi. Një sjellje e tillë është e papërshtatshme për një rojtar. Në fakt po sillesh mirë me Masamune, aty ku nuk duhet. Mjaft me kaq ju të dy, po e tepruni tani. Në fakt Clyde ka të drejtë. Un jam i vetëdijshëm ndaj dobësive të mia. Shumë e vërtet, nëse Masamune qëndron kështu, e theksoj se klani Date e mori fund. Mbaj gojën, Clyde. Je duke u treguar shumë i vrasht. Këtë nuk do e lejoj që të ndodhë. Unë do të tregoj se mund të mbroj këtë vend. Dhe njerëzit e këti vendi po ashtu. Ata të cilët janë pak a shumë të dëmtuar gjatë betejës, nësë qumë ti ka shkuar në vende më të mirë aso. Ata nuk janë vënduar në shërbimin e armeve, shërbimin e kuajve dhe përgatitjen e trupave. Me betejë në arshme ti mund të tërbosh nga përmbajtja e zemrës tënde. Mirë. Ha? Çfarë po bëni kështu? Si guzonit na sulmoni, a e dini kush jemi ne? Pra kjo ishte për shkak të atyre ndinjave të çuditshme në ajër. Ate janë shumë veta se sa mund ta mendoj. Të lutem që ndro pas, na e lër neve në dorë. Unë do të luftoj gjithashtu. Si të duash. Çfar dreshin? Çfar lloj teknika është kjo? Kagecuna, unë nuk mendoj se është koha e duhur për këtë, më kupton? Teknika e papritur, sulmi drejt për drejt. Clyde! Flauti i mende nuk ka përfunduar. As virit nuk i plas për hobin tëm të praktikës. Qa theti? Me këtë flaut, mendja do të jetë shumë e unifikuar dhe për para luftës dhe fuqia jote do të rritet më shumë. Sa më shumë flauti luan, të sjellë shumë qetësi tek vetja. Të letëson stresin që ke dhe madje të rrit aftësitë e dëgjimit. Kagecuna, të lutem era dhe na ndihmo. O jo, Masamune. Pra kështë nga grupi laraskave pabishe quhet klani Date. Ai flautit nuk gjeka dhe aqkerë si një luftëtar. Pavarësisht pamjes që ka, dhe më në fund doli shefi 17 të klanin Date. Masamune! A je mirë? A je lënduar? Armiku tërhoq, duhet të kthehemi tani. Çfarë? Masamune është lënduar?
Ndërko që jo të dyjtit me të? Më vjen vërtet keq. Cilët vartës ishën ata? Unë nuk e di, por kunaj armikut kishte një simbol që është e panjohur. Si do qoftë, ne duhet të jemi shumë të kujdesëm. Nuk mund të besoj që ai shkoi për një shëtitje gjithë natës në këtë kohë si kjo. Unë i thash atij që të pushonte pak mendjen, por ai nuk më dëgjoi dhe vazhdoi me të veten pastaj. Masamune është i qetësuar sepse dëshiron forcë. Forcë? Është shumë e kuptueshme për një lider të klanit që dëshiron të ketë forcë për të mbrojtur vendin e tij. Është arsyetueshme që ta ndjej kështu. Është trashëguar me kalimin e kohës në familjen Date që para arsit ta veçoi veten e Yanagawa Hachimanshirin dhe fuqia ju dha përpara vetëm një fushate. E kam dëgjuar, dhe zonja Rojin u saksonua në Goshinai dhe ka disa fuqi spirituale. E drejt, kur Masamune ishte një fëmijë, problemi i tij u shërua në faltore. Fuqia e syrit të tij humbi me kalimin e kohës. Zona përreth Yanagawa Hachimanshirin është i fortifikuar. Unë do të jem në fillim të vendit. Në këtë kohë si kjo unë shpresoj që mos ta mundet të marr fuqi. Të lutem, bëje në vendin tim. Duhet të kemi besim te zonja e ruin për të na mbrojtur. Unë jam i vendosur për këtë, por... Si mund ta pyes zonjën ruin për të më dhënë fuqi? Zonja ruin, e nderuar Gozenzu, nëse mund të më dëgjoni, ju lutem, mund të më përgjigjeni? Në të vërtet, unë nuk dua që të ketë luftë. Unë mendoj se është e çuditshme për të hapur luftë në mënyrë që të ruash paqen në këtë vend. Si fillim sfida ime sapo ka filluar, unë duhet t'i lë këto baza, njerëzit e mi dhe familjen time pas kësaj lufte. Unë jam i friksuar, unë jam kaq i pamajtur për të lënduar njerëz gjatë një betaje, në asnjë mënyrë. Unë nuk dua që të lënduarit të lëndohen, por gjithashtu unë nuk mund të kem rajonin e Dates të gjutë në horroret e luftës. Këtë nat, unë do t'i lutem zotave, zonja ruin, e nderuar Gozenzo, unë ju përgjërohem, ju lutem më jepni mua këtë forcë. Oh, dritat. Çfar po ndodh? Në këtë rast ne kemi ardhur me një sinqeritet të madh, lideri i klanit Date. Duke përfshirë babain tënd, 16 gjenerata të klanit Date kanë ardhur në parë duke më kërkuar forcën time. Por ti je i pari i cili ankohet për të mos shkuar në luftë. Është shumë e çuditshme kjo gjë, por më duhet ta them. Pra, vazhdo të më falenderosh. Faleminderit shumë. A ishte mundur që ti je... A je zonja ruin? A ishte... Po ta shohësh me vëmendje, ti je vetmi cili me zi shpëtoj vdekjes një herë një kohë. Fëmiria jote e stëmuar mori në kontrol velat për të kapërcyer erën e fortë të peripecive të jetës. Kjo shpjegon se ti je arritur për të qenë një frikacak. Kjo është një neveri që të ndjenë në të vërtet për luftën, apo jo? Dhimbje, trishtim dhe vdekja që të pret në fund. Ti i friksuar nga këto. Që kur ti ishe i vogël, ishe në kufit e vdekjes, por kjo nuk ndryshoi gjë. Të gjithë të përkëdhelnin dhe ti mendoje se ishe shumë i rëndësishëm. Vendi yt, njerëzit e tu, mbartësit e tu, familja jote. Në të vërtet, ti do të hedhësh gjithçka poshtë dhe t'ja mbathësh nga lufta, apo jo? Sa frikacak që je. Ha? Po na sulmojnë! Armiko, po na afrohet! Ju keni të drejt. Unë nuk kam besim. Unë nuk kam respektuar para arsit e mi. Ashtu si që ju keni thënë, zonja ruin. Dhe gjithashtu, jam lider i 17 i klanit Date. Dhe unë kur nuk do t'jam bath, as një herë në bat! Ojoj, zonja ruin, ju kërkoj vërtet ndjes, nuk mund t'a besoj që bëret në lëvizet të pahishme ndaj një zoti si ty, ha? Më vjen keq, ishte një gabim trashëniku, nuk do t'a bëjmë kur, ju lutem më falni, ju lutem, Çfarë?
ky vend? Lidera të klanit kanë ardhur në këtë vend para teje. Ti je një nga të 17 djalosh. Është një dragua? Kjo është forma ime e vërtet. Çfarë është ajo? Ai është shpirti yt. Për tani, shpirti yt është një peng. Gjithashtu djalosh, nëse vendosmëria jote është për të mbrojtur klanin datë sa do pak, ose nëse ti je gëlltitur nga lakmia dhe nëse e përdor këtë fuqi për përfitimet e tua, shpirti yt do të jetë plotësisht nimi. A pranon? Unë pranoj plotësisht. Unë të trashëgoj. Merë ju ganë. Përshëndetje, lider i klanit. A ke në duar fuqinë e trashëguar mbi natyrore? Çfarë? Unë ka marrë që ta marrë nga ty. A të pëlqeu dhurata ime këtë pasdite? Je ti. Tani më jep atë fuqi. A nuk ta duroj këtë fuqi zonja Ruin? Merë ju gam. Është një fuqi sekrete për të thirrur ndihmën e zotave të kësaj bote aty ku qëndron syrin tënd. Merë ju gam. Pikërisht kjo është. Aty ku qëndron fuqia në syrin tënd janë 400 vite të akumuluara për vazhdimin e përdorimit në këtë vend nga klani Date. Kur do të më ndalosh se më harxhuar i kohë? Është thjesht çështje kohë, kështu që ma jep mua nëse do ta dish se cila është më mirë për ty, lider i klanit. Çfarë dreqin? Ha? A tani, mos më thua që jep fshehur në këtë vend. Merë ju gani, është imi! Ti thjesht ke marrë fund. Masha mende, a je mirë? Klajd, unë jam... Kush je? Yamato Sho është ja pasionuar pas garave me bicikleta. Ai bashkë me shokët e tij të klasës Shido Makoto dhe Sakamaki Kakeru transportohen në një botë misterioze të quajtur Zona X. Sa po mbërrin, zbulojnë se nuk do të jetë as pak e lehtë të dalin prej saj dhe për të kthyer në botën e tyre reale, duhet të fitojnë 10 emblema të arta në garat me bicikleta të quajtura Garat i Daten. Hedhja i Daten, çdo të diel, do të jetë premier në kanalin e YouTube Alptunc Plus. Na ndiqni. Disa qenie që quhen Zvarritës janë një kërcënim i madh për galaktikën, por dy mbrojtësit e galaktikës, Rolandi dhe Gina, janë të gatshëm të mbrojnë planetet. Por si fillim, ata duhet të mësojnë se nga vijnë këto forca të errësirës. Spectro Bes, çdo të shtunë dhe të diel, do të jetë disponueshme në kanalin e YouTube Alptunc. Na ndiqni. Pas pak në Alptunc.
Na ndiqni. Diku, në hyrjet e fshatit, jeton një artist shumë të çuditshëm. Vit pas viti, thonë që artisti nuk ka lëkuar shtëpinë e tij, dhe gjithashtu nuk pranon që të mbeket me njerëz të tjerë, por megjithatë mund të kishte një përjashtim. Ai artist pikturon imazhe të dëmtuara. Kështu që kur ai dëgjon se një demon është shfaqur, ai vrapos stjakën shtëpia e tij. Por do të vërtet ai përballet me demonin. Ti fillon që të pikturoj imazhin e tij të plot, dhe thon që është shumë i Zotit në këtë punë gjithashtu. U bëra vonë duke treguar këtë histori, por kërkesa që unë njohëm, unë jam Saju nga familja Shoja. Pas të dëgjova për atë artist, unë e pata një arsye për ta vizituar atë. Karasuyama Sekiei. Ai është një artist që jeton në shtëpi me qera, por dikur nuk e di nëse mund të shfaqet një demon apo një gjarpër, kështu që përgatite veten. Në këtë shtëpi me qera, ai person mund të shfaqë demon ose gjarpër. Është e frikshme, por mund tjetë kështu. Zoti madhu se kjej! A mund të lëvizesh vetëm pak nga këtu o buri dheut? Jam duke larë o zhullë si dreqjet. Kegen, nëse ulesh atje duke u pispillosur, atjer i pjerdo o zhullëse. Qa e zhëmshme që je? Nuk kam dhe një gjë tjetër se qëfar të bëj. Hej, se kjej, ke ndo një gjë interesante? Apo as gjë të re? To... Që është të ngëllon të gëzuara, ndoshta të shëthemet për demonin dhe gjëprit nuk janë të vërteta. Se ajnë të vërte shënjëri me një lojë atmosferët bukur ku, pa dhe dhe vajzat mund t'i flasin ati pa pike zikimi. Po futëm brënda, në falje... Mërë se kjej! Në vjen kesh, ajo në fakt po tha që të përfundoj gjithë piktura. Tëftori ta në që janë të befasuar këtu, kështu që vazhdoj dhe i them ati që t'i pshe pikturat. Ose ndoshta mos është e kundër ta. Në fakt, po mërzitesha me këtë përditshmëri. Sa vështrimi që ditëshu. Unë, atëherë, kam dëgjuar për ty rreth disa historive. Dhe erdha, unë kam ardhur sepse mendoj se kam diçka që nuk shkon brenda meje. Ka lidhje me demonët kjo gjë. Hej, Zanjush. Më thoj pak emrin tënd. Në quen Saju. Saju San. Mi se erdhe në shtëpinë time artistike. Nëse do të dish rreth demonëve, ti mund të thua shumë lehtë këtë, apo nuk është kështu? Po. Fal njerëzve si ty, unë mund të kem mundësi që të mbijetoj e dashur Saju. Atëherë pra, unë mund të pyes për çfarë ka ardhur në të vërtetë? Në rregull, dua të them diçka. Jo, më shumë se një kërkesë. Mund t'ju duket pak e çuditshme, por është diçka që mund t'ju them vetëm se kjej. A mundesh, të lutem, të përheqësh të kodat? Wow! Shumë mirë. Sa je tu bën mërçun? Pritë vetëm pak, të gja, mendon se është një rregull që mendon një gjë e tillë? Cila naive që je, moja jo. Kjo është ajo që ne tashmë e njohim si bota e të rriturve. Çfarë je duke bërë? Dhe kjej t'je tra! Kjo është.
Plus është kanali dy djalë ose platformën YouTube. Kë kanal ka fokusin që të sjellë në Shqip shumë seriale dhe filma të rinj, që do të jetë të përshtatshme për të gjitha moshët. Sojas do të kesë seri të reja ose filma të animuar vetëm me dublim Shqip. Gjithashtu seriale dhe filma të animuar që të postohen do të jetë. Një ushim Miki. Pocoyo. Beyblade, shkatrimi botës. Yu-Gi-Oh! Filmi. Ranger Rob, fakte për kafshët. Ketë refrytësuar. Fakte të ndryshme e të tjera. Në ndishtni për më shumë surpriza dhe mos hajgoni të bëni subscribe kanalin tonë dhe gjithashtu shpërndajni dhe mishtuaj. Argëtoni me Altnos Plus. Pas pak në Alptuns, në ndishtni. Wow. Më falni? Oh, më fal. Unë vetëm kisha hyrë një ide në historizm, më pas sa imitimi aty kokvezës më nxori menjëherë jashtë temës. E po mirë atëherë. Dëshiron të lexosh rreshtat e Egmenit? Çfarë? Jo. Dua të them, nëse kam ngul, ti din që e kam praktikuar. E shikoni, pasi secili prej këtyre krijesave të mbushet, unë do të kem mjaftueshëm energji për të fuqizuar një ushtri robotësh budallëngsh. Sigurisht që do të kisha më shumë nëse ju nuk do të kishit hedhur kaq shumë kapsula, por mendoj se kjo ishte nga ajo që mund të prisë nga mbeturinat që kam shpikur. Sonic? Sonic? Ku është? Oh, ai do të më godas mu në prapanit. Sonic, a dëshiron ti ndalosh ato reklamime të lutem? Vetëm lexo se çfarë thot përkthyesi. E po, përkthyesi ishte pak sa i that. Në rregull. Un thjesht e shpika. Kjo krijesë e Gilbert është duke na treguar një histori tragjike. Duhet të jemi të sjellshëm, Sonic. Ah, mirë. Ti krijesë e Gilbert mos mburo të bësh një shaka ose të ndjekësh një makineri ose diçka për ta bërë interesante. Na falni. Të lutem, vazhdo. Egmini u largua me njëherë pas kësaj. Ai hipi në një makinë të veçantë me flak anash dhe u largua gjithashtu. Dhe më pas shpërtheu dhe më pas një dinosaur u shfaq. Wow, vërtet? Prit pak. Ju thjesht pa bën një histori më të veçantë për mua, apo jo? Por, përpara se të largohej, ai vuri një tjetër robot në kryet e të tjerëve. Ai e quajti atë. Oh jo. Metal Sonic, zotri, çfarë ndodhi? Mirë, bukur, shkëlqyeshëm. Ishte nder të punoja me një të pandalshëm. Dhe me një të mrekullueshëm si juve. E mrekullueshme. Ah, mos e kushtoni vëmendje atij. Çipi zërit të tij ka qenë ngryrje siç është. Raket. Tania, ka ndonjë gjë që ne mund të bëjmë për ta bërë kohën tuaj më të këndshme me ne? Oh, po, sigurisht. Punët tona. Ne vetëm duhet t'i marrim këto krijesa të përbënuara dhe të dërgohen në të gjithë planetin. Dhe Egmeni kërkoj me shumë rëptësi që ne të mos i trondisim shumë këto krijesa. Por mos u shqetëso, vëllai i madh? A mund të të dëgjoj, vëllai i madh? Gjithsesi, ne nuk po i trondisim para ata, apo jo kubot?
Sincerisht, çfarë të thash unë për tronditjen e krijesave? Jam dëmtuar pak! Dhe gjo këtu! A i tashmoj sakrifikoj veten për mua, edhe pse fari ishte i gjithi imi. Oh, është në regull, Sonic do e shpëtoj atë. Jo, të gjitha ta! E vërtet, Sonic? Sonic, apo më dëgjon? Po. E vetëmja gjë që nuk dëgjova ishte se ku mund t'i gjej këta spordhjakët dhe t'i reciklojnë në mënyrë agresive. Unë mund t'ju qoj drejt tyre. Shumë mirë, unë kam një zero tolerancë ndaj atyre që bëjnë bullizëm. Ne do t'i shpëtojmë miqtë tuaj, vetëm ju lutem mjaft me histori. Tani, le të shkojmë. Disa qenje që quhen zvarritës janë një kërcënim i madh për galaktikën, por dy mbrojtësit e galaktikës, Rolandi dhe Gina, janë të gatshëm të mbrojnë planetet, por si fillim, ata duhet të mësojnë se nga vijnë këto forca të errësirës. Spectro Bes, çdo të shtunë dhe të diel, do të jetë disponueshme në kanalin e YouTube Alptunes. Na ndiqni. Pas pak në Alptunes. Na ndiqni. Dëgjoni të gjithë. Ky është një duel emocionues. Më në fund ndeshja kryesore e ditës filloi. Duelet e shpeksisë janë pothuajse duke nisur. Preti dueleve Jack Atlas është i pamposhtshëm dhe një legjend që vazhdon ende tashmë. Pa marrë për arsye se kur sfidues është ai, asnjëri nuk është legjend i pamposhtshëm, bakon e mbretit të dy luftimeve. Në regullat të herë, le të sjellim atë këtu. Sfiduesi, Usain Fudo! Ja ku është ai, Usain, mund t'ia dalësh. Nuk kipse të përtasësh atë shumë, more ti, ta mendosh mirë duke burtitur jashtë masës. Që të gjithë kanë të qartë se si Usain bëri rrugën e tij drejt pikës së kohës. Dhe më në fund është gati të ndeshësh me mbretin e dueleve. Mirë pra, legjenda e dy luftimeve është gati të shfaqet. Të gjithë bërtisni për emrin e mbretit. Jack Atlas.
dhe të njëri të të bëtë brep, dhe a i amun. Kështu vazhdo. Kështu vazhdo. Më falë për pritjen. Ti më në fund arritë këtu. Dueli shumë pritur, më në fund u realizua tashmë. Është kohë për duel, magjia mes fushore. Bota e shpejtësis aktivizohet. Modaliteti duelit gati, autopiloti në gatishmëri. Me efektin e letrës magjike mes fushore, përdorimi i letrave magjike janë të ndaluara. Por gjithsesi, pa një sistemi gjenerik, shpejtësia është magjia. Nisja e dueleve do të jetë kryesisht ndryshe nga të gjitha duele që janë bërë deri më tani. Do të vazhdoj deri në momentin kur bota e shpejtësisë të jetë aktivizuar. Në rregull atëherë, nisja e dueleve për shpejtoni. Fituesi filloni pari. Brava ime, tërheq. Unë thërras kërën brojtësi nga dora ime në pozicion brojtje. Unë vendos një letër fitur poshtë dhe mbyll radhën time. Radha ime, unë tërheq. Unë bëj thëritë speciale të letrës dragojnë në kuptimin në pozicion mbrojtës. Një përbindësh nivelit të 5. Dragojnë në kuptimit mund të thëritë si përbindësh special nga dora ime, vetëm nëse në fushën e kundërshtarit është një përbindësh, por jo në fushën time gjithashtu. Tjetër. Unë do të thërras përbindëshin akorduës rezonator jërë. Një akorduës! Për të dy ata, ky është një duel tepër i rëndësishëm. Kjo tregon që ai po lufton me një dinjitet të madh. Unë do të akordoj nivelin 5 me dragonin nën kuptimit me nivelin e 3 rezonatorin erë. Bredi pa shkatrueshëm të nxjerr fuqitë e tij të vërteta. Shikoj me kujdes në fuqitë e zhurmshme të përditura të një dragoj. Thërritje sinkronizuese. Është fillimi i radhës dhe letra e mbretit sapo u shfaq. Wow! U shfaq në betej. Dragoj kuq demon, shkatroi ekran mbrojtësin tani. Forca absolute, fuqis. Është në rregull, krambrojtësi nuk do të shkatërrohet gjatë betejës për 2 herë deri në fund të radhës. O, nuk mendoj kështu. Yusei, ti duhesh ta dish gjithashtu. Efekti demonit të kuq, demoni meteor, apo jo? Shikoni, ky është dueli i mbretit. Dragoj kuq demon do të shkatëroj të gjithë përbindëshat në pozicion mbrojtës në fushën e kundërshtarit. Kjo është bukuria për ata që përndjeken, poshtë syve të idhullit tim dragoj kuq demon. Dhe nëse përbindëshat janë në pozicion mbrojtës, do t'je këthyre në hirin e përbindëshit tim gjithashtu. Unë vendos i letër fëtër poshtë dhe mbëdh radhën time. Është vetëm si radhët e zakonshme të Jack, por gjithsesi Jack. Nuk është e nevojshme të sjellësh këtë lloj performanse ku të mejë, se ku të shtarë ytë. Radha ime! Një përgjigje vërtet e mirë e letrave. Jack! Nëse ti thua që ti je i përndjekur, atëherë më lutet të dëgoj dinjitetin e vërtet. Aktivizoj magjinë e shpejtësisë, ëngjëlli me flatra. Ku llogaritet si 2 herë ose më shumë ka shpejtësia ime, unë mund të të heq 2 letra nga pakuja ime, dhe ta dëgoj njërin direkte në varreza. Tjetër, unë thërras për binçin akordues, dragoi Debris. Ai po përpiqet të më ulë mua.
Kur dragoj Debris është rritur me sukses, unë mund të bëjnë një të rritje speciale të një përbindeshi me 500 pik sulmi, ose me pak, nga vareza ime në pozicion sulmi. U thëras, kram brojtësi! Dhe më pas, i rriqeve dhe ti mund të bëhet një thirje speciale nga vareza ime, ku kam një përbindesh akordues në fushën time. Shumë mirë, më në fund Jusepo ja den banë. Le të ndeshemi ball për ball me të gjitha potencialet tona. Këtë kam dashur të bëj që në fillim. Unë akordoj nivelin e dytë, kram brojtësit, dhe nivelin e dytë të rriqit vetë tim, me nivelin e katër të dragojt Debris. Me shpresa tona, të të bëhë një shkëllqim yjesh, që të të shkëllqim bi shtegun tonë. Thirje sinkronizuese! Shkëllqe, dragoj plurit të yjeve! Manitës e kështu vazhdo, Jusei! Jusei duket shumë i zemëruar se zakonisht. Mos vadhja shpitra ta than këtë, unë e dija edhe nëse nuk do dëgjoja zërin e brënqëm. Të jemi realist, për të dy ata, ky është një duel tepër i rëndësishëm. Fati që të ndjek dhe fati po të përndjek. Është momenti që të gjithë po e prisnim. Letra e pike e mbretit. Dragoj kush demon. Letra e pike e Jusei. Dragoj plurit të yjeve. Janë letrat e preferuara të tyre. Dragoj plurit të yjeve. Kur të shoh ty, mina tos vërtet shumë. Vendos një letër fitër poshtë dhe përfundoj radhën time. Atëherë, Jack, më sulmotani. Në emër të mbretit, nuk do të jetë një legjendë vërtetë e pamposhtme nëse nuk të mbosh ty. Radha ime, tërheq. Më prano për vëllimin e shpirtit tim tani. Në betej, dragoj kuq demon. Shkatero, dragojnë e plurit të yjeve tani. Forca absolute e fuqis! Unë aktivizoj letën e kurtit, revolucioni, hilet e betejes! Kjo quhet revolucioni, letra hilet e betejes shkatojnë të gjithë përbinqat që kanë pikë sulmi me shumë se dy përbinqat e tjerë në betej gjatë kësaj radhe. Dragoj plurit të yjeve ka reflektuar sulmin e dremonit të kuq. Dragoj Jusei është mirë. Në fakt, Gjeku nuk dëshiron ta përvendoj kështu. Çfar? Ai mund të jetë. Ai është Dragoj kuq demon. Sa naiv që je, Jusei. Unë tani aktivizoj letrën e kurthit. Modaliteti sulmues! Jo letër, e lejon dragoj në kuq demon, të kthehet në modalitetin e vërtet, të dragoj të kuq sulmues demon! Kjo është fuqia një të përndjekuri! Nuk ka rëndësi çfarë strategjie po mendon, unë kam më shumë avancime në mendime se sa ti, vetëm një fitues të jetë në fund të rrugës! Në betejë! Në efektin e letras e modalitetit sulmues, përbindeshat nuk do të preken nga letrat magjike të kundërshtarit, por as letrat e kurthit dhe efekte përbindeshash, dhe për më tepër efekti hilet e betejës bëhet e pa efektshme, ky është fundi i letras i Jusei-t. Dragoj kuq sulmues demon, shkatëro dragojnë e plurit të yjeve, për vëllim ekstrem i forcës! Qfar? Kjo formë është... Po ashtu është letra e kurtit, modaliteti sulmues! Që të dy këta kanë vendosur të njëjtën kurth. Të jemi realist, me siguri ka bërë disa dhugari ai.
Interesante, pra letra jote e kurtit është modaliteti sulmuat po ashtu, ha? Eja, sulmuat tani. Yusei, dragoi mi kush demon, betet endi i fort në pikët e sulmit, për vëllim ekstrem i forcës! Përballu, gjuajtje spirale sonike! Dragoj i pluri ty e vësh në aksion! Ende nuk kam baruar, Jack! Shkërqe, riktheu përsëri dragoj i pluri të yjeve! Ashtu si efekti i letës tënde të kurtit, modaliteti sulmues, dragoj i pluri të yjeve nuk do të shkatërrohet dot këtë rrat sulmi! Mira të herë, qëfar të bësh mbret? Nëse është kështu, vendos 4 letra fytyr poshtë dhe mbyll radhën time. 4 letra fytyr poshtë? Por sa mund të ketë vëzhgura aistat e gjinë time? Vetëm një e pëndjekur kam brotin e kompletuar, apo jo? Radha ime! Me efektin e hilit të betejes, ju se ka më shumë se një avantaj, apo jo? E vërtet, por, duket si... Në sulm! Dragoj im, sulmo dragoj në kush demon tani! Gjuajtje spirale sonike! Mendon si fort i dragoj demon, do të marrë një shkatërrim ordiner? Kështu mendon? Mira dhe herë, do t'a shduk unë atë me duart e mia! Një kurth! Transferimi pajisjes dimensionale. Unë heq dragoj në kush demon nga loja deri në fund të radhës, kjo letër është aktivizuar. Nëse është kështu, sulmo tani! Unë aktivizoj letër në kurti gjysëm apo ndalim. Kjo letër aktivizohet në fazën e betejës të kundërshtarit. Kundërshtari im duhet të zgjidhë një nga efektet e kësaj letre për ta aktivizuar, të ndaloj sulmin apo t'i përgjysmojnë pikët e sulmit të përbindeshave. Mirë atëherë, zgjidhë një, you say. Nuk do të hezitoj pas së gjithash. Nëse është kështu, leti përgjysmoj pikët. Unë do të vazhdoj sulmin. Mirë, bro. Dragoj plorit të yjeve do t'i përgjysmojnë pikët nga 3000 në 1500. Në rregull, më sulmo tani, you say. Gjuajtje spirale sonike! Jake do të mbroj dragon e kush demon, pa marrë parasysh që ai do të marrë dëmtime të drejtë për drejta. Kjo tregon që ai po lufton me një dinjitet të madh. Me efektin e botës së shpejtësisë, shpejtësia e mbretit i redaktohet me një më pak që kur mori më shumë se 1000 pikë dëmtimi të drejtë për drejtë. Vendos 3 litra fytyr poshtë dhe e mbyll radhën time. Dhe sërish, dragoj kush demon. Radha ime, tërheq. Një tërheqje e bukur. Unë bëj të rritë speciale të ushqyësit të kurthave. Ti përbindesh mund të thërrite duke dërguar një letër të zbuluar kurti në fushën e kundërshtare. Ha? Kur letrat janë të shkatëruara nga një efekt, a nuk mundet ju se të ndaloj atë efekt duke nxjerrur dragojnë e plurit të yjeve? Nuk është një efekt, por një shpagim. Dhe sa për djeni në këtë avantaj pikësh, do të zhduke. Nuk e kisha menduar që do anulloj efektin e hileve të vetes në këtë mënyrë. Në rregull, diferenca në pik sulmi është rikthyer. Dragoj sulmues i kuq demon është në avantazh tani. Në sulm, dragoj sulmues i kuq demon, sulmo dragoj sulmues të plurit të yjeve. Aktivizoj një letë kurti, aftësia e suksesshme. Unë dhirë dragoj sulmues të plurit të yjeve, dhe ndaluar efektin e letës e kurti, që pastaj ta shkatroj atë.
Çfarë dreqin po bën, Yusei? Përse shkatëroi letrën e kurtit që ai sapo aktivizoi? Yusei, në vend që të pranosh fyrin e dragoj të plurit të yjeve për shkatërim, ti vendose të merrje sulmet të drejtë për drejta gjithashtu, ha? Shumë mirë, merre këtë! Përmbyllim ekstrem i forcës! Letra e kurtit aktivizohet! Devijimi mbrojtës! Wow! A nuk është e mrekullueshme? Efekti devijimit të mbrojtjes. Dhe në radhën që një përbindesh në fushën time, ikën nga një letër tjetër efekti. Unë nuk do të marr asnjë dëmtim. Nuk është një efekt, por një shpagim, dhe sa për djeni në këtë avantaj pikësh, do të zhduke. Manitëse! Të bërë sistemin generik të fluturi kështu është manitëse! You say... Jack, ti duhesh ta përvosh se si ndiheshi për ndjekur gjithashtu! Jo keq. Gjithsesi do të jetë thjesht një moment i shkurtër të shohë rikthimin tënd duke lançuar shyrësin e kurteve. Unë do ta aktivizoj letrën e kurtit Makthi i Demonit. Me këtë efekt të kësaj letre do të thëriten 3 makthe tuken në fushën e kundërshtarit tim. Si të duket, Yusei, nëse ke ecur para meje, a nuk e ndjen ti që po përndjekesh sërish? Secili prej tyre është me 2000 pikë sulmi. Breti është diku që parashikon lëvizje 2 ose për 3 hapa para dikujt tjetër. Në betejë. Në betejë. Dragoj kush demon, sulmo maktin demon tuken tani. Aktivizoj devijimi mbrojtës. Fal devijimit mbrojtës dëmtimet e betejës së Yusei reduktohen me 0. Unë e di edhe nëse nuk do dëgjoja zërin e brëndshëm. Kjo tregon që ai po lufton me një dinjitet të madh. Kur dragoj sulmuaj si kuq demon të sulmoj, të gjithë përbindeshat e tjerë në fushë do të shkatërrohen një herë për gjithmonë, Yusei. Shkatërro për vlim për fundin të ardhmë. Çfarë më ndodh? Kur tuken atë maktit të demonit të shkatërrohen, lojtari tyre do të marrë nga 800 pikë dëmtimi për çdo tuken që kanë në kontroll. Ky është ndëshkimi kur do të ecësh përpara mbretit, Yusei. E di ti që tashmë unë mund të nxjerr dragonin e plurit të yjeve? Edhe pse devijimi i mbrojtës do të anulloj dëmtimet e vetes të kund, por nuk anullon dëmtimet e efektit të letrave. Dragoj që mbështetesh ti, i cili anulon efektet e letrave magjike, kurthi apo efekte përbindeshash, nuk do të rikthehen deri në fund të radhës. Kjo është e vetmja gjë që do të bëj me kohën, Yusei. Aktivizoj kurthin e vazhdueshëm, lidhja mallkimeve të një kampioni. Pas aktivizimit, kjo letër bëhet si zgjedhja e një nga përbindeshave të mi, të përbindeshit që unë kam zgjedhur të rritën pikët e cudit me 700 pikë gjithashtu. Ha? Ju rritën sërish pikët? 4200 pikë? E kuptova. Ha? Efekti dragoj të plurit të yjeve është anuroj efektin e një letre kurthi. Kjo është e gjitha, Diema. Aji aktivizoj kurthin pasi dragoj yjeve u rikthyer deri në fund të radhës. Mbyll radhën time. Deri në fund të radhës, dragoj sulmuar se plurit të yjeve do të rikthehet. Erdi sërish, ha? A je në gjendje të mposhësh rritjen e sulmit me 4200 pikë të dragoj të kush demon? Pa marr parasysh se çfarë do të bësh, ti nuk do të jesh në gjendje të shkosh përpara me Yusei. Po po, ka bërë disa llogari ai. Në fakt, Gjeku nuk dëshiron ta përfundoj kështu. Kjo është e gjitha, Diema. Fati që të ndjek dhe fati po të përndjek. Brava ime! Unë aktivizoj magjinë e shpejtësisë, energjia e shpejtë. Kjo letër mund të aktivizohet ku numërohet shpejtësia si 2 ose më shumë. Deri në këtë radhë, pikët e sulmit të një nga përbindësave të mi do rriten nga 200 pikë për çdo llogari të shpejtësie që un kam. Dhe shpejtësia që un kam tani është deri në 6. Edhe nëse ke rritur sulmin e njëjtë me dragojnë e kush demon që kam, të dy ata do të shkatërrojnë nëse sulmojnë. Apo mos vall, ky është qëllimi yt, Yusei. Dragoj plurit të yjeve, sulmo dragojnë e kush demon. Pranoje, dragoj kush demon. Thank you.
Ti sulmove me siguri pa hezituar fare. Por gjithsesi, kur lidhja mallkimeve të një kampioni është shkatëruar, do t'i jap 700 pikë dëmtime të kundërshtarit tim. Le ta vazhdojmë duelin ton, Jack. Le t'i japim fundin për bindëshave tan. Tani dërgojin do rikthehet përsëri. Riktheu, dragoi pluri të yjeve! Riktheu në anën time, dragoi kuq demon! Wow, dragoi pluri të yjeve dhe dragoi kuq demon janë sërish në loj! Dhe nësi thëritën përbindë shavet ta në këtë mënyrë, dragoi nuk do të shkatërojë dragoi kuq demon me pikët e sulmit që ai ka! Shikove të në tëndën e fillim, Jack! Unë aktivizoj aftësit e sukseshme! Qfar? Është letra kurthi që anullove në fillim? Ku kjo letë është aktivizuar në varez, bën një letë që urin një ka përbindëshave të minga 800 pikë sulmi! Është aktivizuar nga varezat! Dragoj pluri të yjeve ka më shumë pikë se dragoj kush dhe mund tani! Me siguri ka bërdi sa dhugaria i! Gjithashtu, unë aktivizoj këtë letër kurthi, shkatërimi sinkronizues! Ku një përbindesh sinkronizuar në anën time shkatëron përbindeshin e kundërshtarit tim gjatë kësaj betaje, do të llogaritë dëmtimin kundërshtarit tim i njëjtë me pikët e sulmit të përbindeshit që u shkatrua. Bëje tani, gjuajtje spirale sonike! Efekti shkatërrimit sinkronizues, aktivizohet! Fisi Date ka një trashëgimtar të ri me emrin Masamune. Ai për momentin nuk është i aftë që të luftojë nëpër betejë që hapen mes fshatrave. Por fal një fuqie që ai ka, mund të therrasë për ndihmë liderat më pashëm të klanit Date. Trashëgimi i klanit Date. Çdo të diel do postohet vetëm në Alp Tunc. Na ndiqni. Yamato Sho është ja pasionuar pas garave me bicikleta. Ai bashk me shokët e tij të klasës Shido Makoto dhe Sakamaki Kakeru transportohen në një botë misterioze të quajtur Zona X. Sa po mborrin, zbulojnë se nuk do të jetë as pak e lehtë të dalin prej saj dhe për të kthyer në botën e tyre reale, duhet të fitojnë 10 emblema të arta në garat me biçikleta të quajtura garat i Daten. Hedhja i Daten, çdo të diel, do të jetë premier në kanalin e YouTube Alptunc Plus. Na ndiqni. Disa qenie që quhen zvarritës janë një kërcënim i madh për galaktikën. Por dy mbrojtësit e galaktikës, Rolandi dhe Gina, janë të gatshëm të mbrojnë planetet. Por si fillim, ata duhet të mësojnë se nga vijnë këto forca të errësirës. Spectro Bes, çdo të shtunë dhe të diel, do të jetë disponueshme në kanalin e YouTube Alptunc. Na ndiqni. Pas pak në Alptunc, na ndiqni. A mundesh, të lutem, të përheqësh të kobat? Shumë mirë. Sa jetë u bëmër qënë? Kujtë të pak, që gjerë me ndonë se është një gegullë që të ndonë një gjithë tilë?
La naive që jem o jo. Kjo është ajo që ne tashme njohim si bota e të rriturve. Pas të kej! Qfar e duke bërë? Jo! Dhe kej tje tra për zote! Kjo është... Këto janë... Të gjitha gjërat që unë kam vjedhur jo më shumë se disa ditë më parë dhe deri më sot. Me këto... duar... Ajo ka kaq shumë duar. Këtu ndodhen poshtë mundve të saj. U mbleva këtë kimono të përdorur para disa muajsh. Kur unë fillova të vishja, këtë duar fillova të shfaqeshin. Që atëherë, kudo që unë shkoj nëpër qytet, këtë duar mund të vjedhë një mal me gjëra. Furça, shirita flokësh, rroba, ndonjë edhe kuleta. Ato mund të vjedhin çdo gjë që mund t'i përshtatet në këtë mëngë. Se ke? Kjo është të meshme! Jam shumë i sigurt që është Kosa Denote. Kosa Denote, një demon që për herë merret me krime apo me vjedhje të gjërave, duke shtruar duart nga rroba të përdorura, mund të jetoj me çdo shpirt me të cilit mund të vesh atë rrobë. Por kryesisht, ai bën një parazit tek femrat për sa i përket vjedhjes. Sikur një herë të pushtohesh, asnjëherë nuk mund ta heqësh atë veshje. Do të jetë keq nëse e lëm atë vetëm fare. Por sigurisht, me një ose di duar, ndikimi ti nuk është dhaq i madh, por më kaq shumë duar. Ndihmos saju me vetëmbrojtje, por mund të heqet një gjë e tillë. Të lutem më ndihmos tek jeri. Të lutem më hiq këto duar, këto demon dhe këto rroba nga trupi im. Bëje këtë më një herë. Shumë mirë, vetëm ka një gjë. Është e rrezikshme ta bëjmë këtu e dashur. Le ta ndryshojmë kohën edhe vendin. Shumë mirë atëherë. A duhet që të fillojmë? Zonjush Saju. Marte Mira! Se kej! A jeni mirë? Shërit jemi të lokëve! Qëpar? O jo! Shkoj për zim! Më vjen shumë keq! Një dëmon që vjet gjëra me duart e ti të panumërt. Lëvizit e ti dhe duart e ti të panumërt janë të përpar. Por nuk mund ta marrë armën time. Kështu që nuk e pras mendje. Me kaq shumë duar dhe atë fuqi që ka nën sikron, do të jetë bashkë me Saju. Me sa duket, do të jetë mënyra më e mirë e mundshme, nëse përfundojmë këtë gjë shpejt e shpejt. Me sa duket nuk e ka kapacitetin që të vras. Tani, do të më lësh të të afrohem pak. Për kujdes, largo nga këtu! Një shpatë i shkurtër? Një herë për tyre mund të godas. Nuk e kapacitet që të vrasësh. E po me sa duket, unë nuk e shkuptova. Nëse do të ndirë shpatë vetëm disa qaste më shpejt. E po le të themi se mund të me kishe vjedhur zemrën tim. Qërë gjë të befasonë është do qas. Se kjej, lëvizë që aty, po të vjenjë këndërsur. Halo, Dani! Halo! Halo! Ja! Halo, Dani! Pari, imë që ishte së gjiku të lashën dhe. Nuk e futur qitë me të rëzikut, është që gjithë ma im, ndalo! Një kundërsull, ke gend. Kundërsull mi im sa po ka filluar tashmë. Merë këta! Ha? Në është kjo? Fjetur po fillon të të hiqet. Dakoni me i keq, është që të vjedhë gjithçka dhe kjo nuk është gjë e mirë. Apo nuk e dihet ti këtë? Madje, denje si kjo greve peshkut. Ha? Një greve peshku? Po kur doli ajo nga fisha ime vallë? Yeah!
pra tani, e dashur saju, të lutem shiko. Erdi koha tashmë. Ajo gjë që të ka torturuar ty për shumë gjatë. Forma e vërtet e demonit. Yamato Sho është i apasionuar pas garave me bicikleta. Ai bashk me shokët e tij të klasës Shido Makoto dhe Sakamaki Kakeru transportohen në një botë misterioze të quajtur Zona X. Sa po mborrin, zbulojnë se nuk do të jetë as pak e lehtë të dalin prej saj dhe për të kthyer në botën e tyre reale, duhet të fitojnë 10 emblema të arta në garat me bicikleta të quajtura Garat i Daten. Hedhja i Daten, çdo të diel, do të jetë premier në kanalin e YouTube Alptunc Plus. Na ndiqni. Pas pak në Alptunc. Na ndiqni. Shumë kohë më parë, në mbretërinë Elrios, Eli, e cila ishte burimi të gjithë qenieve të gjata dhe energji për ta, shpërtheu, dhe më pas erdhi një kaos. Pasi Elrios u stabilizua pak, filloi pushtimi i demonëve. Energjia e Elit u dobësua ndjeshëm, kur prihtëresha që mbrojte një nga El Shards u rrëmbyllë. Ne filluam këtë udhëtim të gjatë për të shpëtuar priftëreshën dhe për të hequr çdo prani demonike në Elrios, në mënyrë që të sillim ekuilibrin në botën tonë. Lëviz! U të qonë mendja kështu që të luftosh për një sun para prak? Nuk e mendova që do të kishim kaq shumë të lashe. Ne jemi të rrethuar. Mos u shqetëso, kjo nuk është asgjë për ne. Përgatitoni. Mos valta kuptuan sëmbet e mia? Pasi unë bëra gjatë të lëvizet lësh. Ha! Oberon.
nëse do të luftosh, të lutem bëj kujdes me lëvizjet që bën. Faleminderit për ndihmën, Ivy. Më duket se demonët e kanë pushtuar krejtësisht këtë qytet. Dreqin, këta demonët e malkuar nuk kanë fund. Bëj kujdes. Me shumë siguri, ata kanë qenë duke pritur për ne. Do më thënë ishte një kurs? E po besoj se është më shumë se kaq. Mendoj se është njësoj, si ajo që na tha miku ynë u dërfyes gjithashtu. Të gjithë ju, prisni edhe pak. Ne duhet të përgatitemi. Ha! Të gjithë ata janë shumë të dobët. Ka demon kuto që ne shkojmë në këtë qytet. Unë e dija që në fillim nuk ka njëri më të fortë se Elesis. Unë duhet që ta kaloj këtë sprov tani, që të bëhemi fortë si ajo. Vetëm me forcën brutale duhet bësh. Mos u tregoni si frikasak, po tregojeni vetën tani në këtë moment. A keni dëshirë pak që ngri humori? Ai është Viktori në fakt. Ai po udhëheq demonët në këtë zonë dhe nuk do t'jetë as pak e lehtë që ta mposhtim atë. Pra do më thënë, ai është i cili që ka manipuluar mirë këtë gjë. Ndje një forcë shumë të egët demonike nga i demon. Duhet të jemi shumë të kujdesshëm me të. E kuptova. E gjitha çfarë duhet të bëjmë është ta mposhtim atë. Dhe kjo betejë do të marrë fund. Për Viktorin po thua. Besoj se do të arrijmë deri diku, Aisha. Unë do të kujdesem për të gjithashtu. Oh, kështu janë motra dhe vlezrit. Por vllai yt është përpara teje. Shpejt si mbres lënëse. Kjo ishte vetëm sa për nxemje. Betejë e vërtet fillon tani. Tani është rrava ime tashmë. Merre këtë do tani. Ti e vërtet i shpejt djalosh, por në fakt u mungon fuqia. Dhe kjo është fuqia e vërtet. Koha e lojës mbaroi, tani le të filloj. Jo kaq shpejt. Unë nuk të lejoj që të trash vëllantin në këtë mënyrë. Dhe kjo do thotë që të marr hak, apo jo? Dhe kush mendon se je? Nëse do të vdesësh, as keq, atëherë po merrem me ty së pari. Motor, është shumë e rrezikshme. Atëherë ngrihuaj sort, dhe të luftojmë së bashku. Me një tjetër nuk do të ketë ndryshim. Përgatitoni që të vdisni. Si ka mundësi, kjo është e pamundur. Kë është fundi? Si ka mundësi që unë ka mundë nga një djali thjesht e pa mundur? A je mirë? Ha? Je përmirësuar te për vllaçko. Gjithçka falteje, motër. Tani duke se gjithçka është marrë me shumë kujdes këtu. Tani çon kam. Mirë. Punë mirë, vllaçko. Sa e mërzitshme. Çfarë nuk shkon, Nivi? Nuk asgjë. Mos u shqetëso.
Duke kaluar këtë shpell, ne do të arrim në tempullin e ujit gjithashtu. Chang, e di çfarë? Faleminderit që na udhëzove deri këtu. Ah, nuk ka gjë, në fakt unë duhet të jem mirënjohës nda jush. Ah, nuk ka nevojë që të na falenderosh neve. Ne gjithashtu e kishim rrugën për në tempullin e ujit. Priftëresha e ujit që mbrojtë tempullin, ajo aktualisht është kapur nga demonët. Ne duhet të shpëtojmë priftëreshën, dhe në këtë mënyrë, tempulli i ujit të kthehet në normalitet. Më duket sikur jo djema luftoni individualisht me demonët. A ka ndonjë arsye të veçantë për këtë? Duhet të ketë qenë vërtet të vështirë kjo betejë për ty, djalosh. Në fakt unë jam pasardhës i familjes Seiker, një nga kujdestarët e Hamilit. Kur demonet pushtuan Hamilin, babai më përposh që ti du lufton të ata. Por në fund u shnërua në një demon. Në mënyrë që ta ndryshoj atë, unë duhet që të mposht demonet dhe ta sjellë Hamilin gjithashtu në paqe. Një njeri që u shndërua në një demon? A është me të vërtetë mundur kjo? Po, është e mundur, sipas teorive. A i fidhoj duke më sulmuar dhe më pasën u detyrova ta kundër sulmoja. Por për fatë mirë ju takova juve të gjithve, djema. Duhet të ketë qenë vërtet e vështirë kjo betejë për ty, djalosh. Në fakt ishte. Atëherë, si mendoni për këto? Le të bashkëpunojmë të gjithë së bashku për të mposhtur demonët dhe për të rikthyer babain e Changut. Me siguri, mund të rikthejmë Hamilin, pasi të shpëtojmë priftëreshën e ujit. Kjo nuk është ide e keqe. Në rregull, që të mos humbasim kohë, le ta mbarojmë këtë tani. Motra ime duhet të kthehet gjithashtu. Ajo tha që do të jetë në sy vendit ku jemi ne, por e povonohet shumë. Më në fund u ktheve, pra si të duket gjendja aktuale, Alesis? Çuditërisht është shumë qetësi. Ndoshta ta po presim për lëvizjen tonë. Ë? Mos u shqetëso fare, vllaçko. Ne kalorësit e kush nuk të pengon asgjë për gjëje. Për këtë ti je i sigurt. Dhe ti gjithashtu vazhdon të agosh se je vetë një antare nga kalorësit e kush mes nesh. E jemi pra, le të shkojmë në tempullin e ujit. Në këtë vend ku ne po ecim është shumë i lartë. Je shiko hapat e tu dhe nuk do ndodh asgjë. Më vjen shumë keq djema, por kjo është e vetme rrugë për në tempull. Çfarë mund të bëjmë tjetër? Kjo është ndërtuar në këtë mënyrë. Le të nxitojmë pak. Elsort. Ë? Çfarë po mendon? Thjesht kur ne të dy po du luftonim kundër Viktorit, unë kuptova se kam ende një rrugë të gjatë për të bërë. Pastaj, pasi të kem mbaruar me këtë prov, unë do të ndihmoj me stërvitjen tënde. Kjo do të jetë mrekullueshme. Por të sugjeroj të përgatitej sepse nuk do ta kesh të lehtë stërvitjen. I ke më mirë plakët? Unë jam mirë, pa merak sepse nuk është diçka serioze. Po mirë, kjo është për shkak se ti je shumë idiot. Dhe bën mirë të mos vish duke qartë unë kur të lëndohesh seriozisht. Pas kemi shoqëri. Si ka mundësi? Dreqin, ata spurdhjakët po na prisnin. Bëni kujdes që të gjithë! Ato herë çfarë duhet të bëj? Nuk do të lejoj që ty të ndodh gjë.
Një njeri misterios e shpëtoi Ivin nga rënja. A është kjo arsyeja vetme që ti do të bashkohesh me ne? Dhe çfarë pastaj? Ju mendoni se un kam një motiv të fshehtë? A mund t'i besojmë këtij njerëzi? Ndërkohë që ka edhe rreziqe të tjera ndërsa afrohemi pranë tempullit të ujit. Herën tjetër në Elsor, sulmi kundër demonëve, episodi 2, njeriu i dyshimt. Vazhdoni përpara. Bëni kujdes që të gjithë! Wow! E dia që ata po na prisni neve. Kete drejt. Prit pa, ku është Ivi? Nuk e di se kush je, por faleminderit që shpëtove Ivin. Ju nuk mund të përballoni situata të tilla, sa patetike. A nuk mund përpiqesh të jesh pak më i sjellshëm? Të paktën po sillem më mirë se një grup amatorësh. Çfarë? Pse nuk prezantoheni si fillim me njëri tjetrin? Nuk ka nevojë për prezantime boshe, kapitenja kalorësve të kuq. Un kam dëgjuar tashmë për ty dhe grupin kërkimor. Atëherë prezantohu tani. Emri im është Edi. Un jam një inxhinier që studioj në NASA-t. Demonët vazhdonin të fusnin hundët në punët e mia, kështu që un tregosha vigjilent që ata të mos më pengonin. Do me thënë armiku ynë është edhe armiku jot. Edi, atëherë bashkohu me ne. Ne jemi në një rrugëtim për të mposhtër demonët dhe për të shpëtuar priftëreshën. Elsort, si mund t'i besosh fjalëve të ati kur ai nuk ka dhënë asnjë provë deri tani? E po ai të shpëtoi Ivi, kështu që do të thotë se nuk mund bëjë ndonjë dëm. Që nga mënyra se si flet, ka filluar që tani të bëjë dëm. Nuk e bën njeriu në mënyra se si flet. Çfarë the ti, more debil? E po mirë atëherë, unë do t'ju ndihmoj që të luftoni kundër demonëve. Në rregull. Shumë faleminderit. Ti do të jesh një ndihmë e madhe për ne. Pra, ti the që demonët fusin hundën në punët e tua, apo jo? A është kjo arsyeja vetme që ti do të bashkohesh me ne? Dhe çfarë pastaj? Ju mendoni se un kam një motiv të fshehtë? Meqense kemi një rrugë të gjatë për të bërë, un them më mirë që të prezantohemi gjatë rrugës. Mendoj se duhet të kisha falendëruar siç thua që në fillim që shpëtove Ivin. Mendoj se duhet të njoh më mirë, Edi. Po, kështu them edhe unë.
Nuk e mendoja që demonet duhet të na prisin deri atje. Ne duhet të jemi më të vëmendshëm që merrës tjetër Elsord. Jam dakord me ty, po të mos ishte Ajshe, më shumë sigurisht do të ishim poshtë rënojave. Oh. Si një fajs magjistare shumë gjeniale, kjo nuk ishte asgjë për mua. Nga këtu shtegu dahet në dysh, çfar duhet të bëjmë ne tani? Besoj se mund të ketë një kurth për para. Në këtë rast, ne duhet të shkojmë në të dyja drejtimet. Do të thua që do të ndahemi? Sori, ka të drejtë. Do të jetë disfavorshme që një grupi masi ne të lëviz brenda një shpellë të ngushtë. Pra në këtë mënyrë, djema, unë do të shkojmë me Ivin. Atëherë nuk ka zgjidhje tjetër. Unë do të ndjek motrën. Raven, do ta drejtosh ti pjesën tjetër të grupit? Sigurisht, Elsord. Pse do të vi dhe unë me ju? Në fakt, le ta bëjmë Edin që ta ndjek grupin, dhe ti mund të më ndjekësh mua dhe Çankun në këtë mënyrë. Le të shkojmë, njerëz. Në rregull. Nuk do të jetë aq lehtë sa e mendoja. Por përsëri, kjo është ajo që e bën këtë sfidë tepër të bukur. Çfarë nuk shkon? A ka ndonjë problem? Hë? Oh, jo, nuk ka asgjë. A mendon se Edi është i dyshimt? Mos u shqetëso, unë do kujdesem për gjithçka. Thjesht bëu më i fortë, në rregull. Ah, moj motor, ti gjithmonë më trajton sikur të jem një kalama. E po je vllai im i vogël në fund të fundit, prandaj të tretes si kalama. U bë shumë kohë që nuk kam qenë këtu. Kështu që ju lutem qëndroni vigjilent. Unë nuk po shoh ndonjë demon këtu për rreth. Demonët nuk janë problemi vetëm, djema. Elu do pësua pasi priftëresha e ujt u rrëmbye. Kështu që fatkeqësi natyrore të çuditshme ka ndodhur. A nuk është kjo një parandjenjë? Çfarë ke, Rena? A ke ndonjë gjë për të më thënë? A je zgënjur që e darë nga Elsordi? Unë e zgënjur? Çfarë thua kështu? Një vetëm e shqetësuar se i debili të shkaktoj të lashe. Ti e di se si akuzon verbërisa e shikon një demon ai. Këtë herë ai është me Elsis, kështu që ai do të jetë mirë. Kur ai debili të jetë me Elsis, do jetë ai më emocionuar. Duhet t'i jeni paku të ftohtë që ai të marr veten. Pritet të shiko. Herën tjetër e fika të do janë bashkë ndërkohë që unë jam sipër i varës. Ha? Çfarë është kjo? Pikërisht për këtë po habitem. Mendoj se niveli i ujit po rritet. A mos vallësh, Çank, Ajsha! Ha? Prisni pak, apo dëgjoni diçka? Ë? Çfarë do të thuash? Vëni kujdes të gjithë! Oh, plako, sa afër ishte! Nuk e mendoj se do t'ishte kaq e rrezikshme këtu. A mendon se kjo është një kurth nga demonët? Ndoshta kjo është sepse Elu bë më e dobët. Për sa kohë që përfitoresha është në robëri, këto fatkeqësi natyrore do të vazhdojnë të ndodhin. Atëherë ne duhet të mposhtim Renin dhe të shpëtojmë përfitoreshën. Po të mos ishte ajo, me shumë siguri do të kisha përfunduar keq. Ëh? A ke ndonjë gjë për të thënë ti? Në fakt, po, unë kisha diçka për të thënë. Faleminderit që më ke shpëtuar deri tashmë, Edi. Ha, nuk e bëra për ty këtë. Edi, Ivi, a jeni mirë? Ha, sa i bezdisëm që është. Faleminderit që më shpëtove, Ajsha.
Ne përpak ishte të nakapur rrëma ujit. Falërinës që e të gjoj dhe u tregua vigilente. E drejt. A është kjo pjesa fatkesive të çuditshme natyrore për të cilën Chang na tregoi? Dhe është më e rrezikshme nga se e prisja. Nëse ne shpëtojmë përshtereshën, gjithçka do të jetë në normalitet. Më shumë mundësi, po. Raven. Mos e vrit mendjen, nuk ka asgjë për të shqetësuar. Pritet pak derisa të ulet niveli i ujit. Po sa lart mund të jetë dalja? Ne po thuaj se jemi afruar. Duke se gjithçka po shkon sipas planit të re. Por grupi kërkimor është ende në rrugën tënde. Vraje, Skara, nuk mendon se do të humbasë unë apo jo? Ti je shumë paranojak. Por në atë grup është edhe djali i Helputit. Ata do të bëjnë gjithçka që mundën për të pyetur planet tona. Kështu që mos e humb vigjilencën tënde. Duhet të jesh vigjilent sidomos ndaj kalozëve me flokë të kuqe. Ti po shqetësohesh për gjëra të parëndësishme. Çfarë do që ti të thuash? Unë do t'ja hap vetë varrin atyre. Shumë mirë. Përgatitja në këtë anë është pothuajse e përfunduar. Rituali për të ngjallur zotin e demonave do të fillojë së shpejti. Atëherë mendoj se Eli ose shpejti do t'i vi fundi. Dhe as Eli nuk mund ta shpëtojë këtë gjithashtu. E po shumë mirë atëherë. Po pres që të mos bësh asnjë gabim. Ky tempull i ujit do të jetë vendi i cili do të takoni fundin tuaj. Grupi kërkimor i Elit më në fund bëri në tempullin e ujit. Por fatkeqësisht, tashmë demonët pushtuan tempullin gjithashtu. Kur betejë kundër demonëve po agravohej si situat, një figurë misterioze na bllokon rrugën. Herën tjetër në Elsor culmi kundër demonëve, episodi 3, Tempulli i Ujit.
Të gjithë ju, faktikisht unë... Pas pak në Alptunës, na ndiqni! Koha për një tjetër episod të Ketrit tonë të dashur dhe të kujdesshëm. Kujdes, Ketri i friksuar ju sugjeroj që të gjithë dalani duart me sapun antibakterial përpara se të shikoni këtë video. Të qëndrosh pa mikrobe. Përdorni dezinfektantin e duarve. Vishni dorashka prej gome. Qëndro në një vend të sigurt. Pra ju sugjeroj që të qëndroni në shtëpi. Ma ndihni në serinë e ardhshme të Ketrit të friksuar. Koha për një tjetër episod të Ketrit tonë të dashur dhe të kujdesshëm. Kujdes, Ketri i friksuar ju sugjeron që të gjithë të lini një takim me dentistin përpara se të shikoni këtë video. Si të kemi buzëqeshjen më perfekte. Lani dhëmbët 39 herë në ditë. Pastrojini një herë e mirë. Dhe nuhasni erën e gojës. Tani mundi të tregon botës buzëqeshjen tënde vezulluese. Ma ndihni në serinë e ardhshme të Ketrit të friksuar. Koha për një tjetër episod të Ketrit tonë të dashur dhe të kujdesshëm. Kujdes, Ketri i friksuar ju sugjeron që të gjithë të vendosni pak krem antidjegje përpara se të shikoni këtë video. Sugjerime për pushimet. Mos harroni pasaportën tuaj. Shikoni mirë pasaportën. Vendoseni pasaportën në një vend të sigurt. Kontrolloni pasaportën sërish. Mos e humbisni pasaportën. Ma ndihni në serinë e ardhshme të Ketrit të friksuar. Yamato Show është i apasionuar pas garave me bicikleta. Ai bashkë me shokët e tij të klasës Shido Makoto dhe Sakamaki Kakeru transportohen në një botë misterioze të quajtur Zona X. Sa po mborrin, zbulojnë se nuk do të jetë as pak e lehtë të dalin prej saj dhe për të kthyer në botën e tyre reale, duhet të fitojnë 10 emblema të arta në garat me bicikleta të quajtura garat i datën. Hedhja i datën, çdo të diel, do të jetë premier në kanalin e YouTube Alptunës Plus. Na ndiqni! Pas pak në Alptunës, na ndiqni! Ninjala! Vitore! E thjesht fare! Aum! Hej, mami. Ha? Po mendoja diçka për babin. Oh, çfarë po mendon? A mendon se mund vi në lojën time të radhës? Oh, shpresoj zemër.
E di që ka kaluar shumë kohë, por ti e di që ai duhet të lutoj për punën që ka. E di, por unë doja të takoja në të vërtet babin. Babi? Kujdes, kujdes, bë kujdes! Babi! Unë kam një ndjenjë vërtet të keqe për këtë. Unë duhet të shkoj tek babi! Oh. Oba, a je këtu? Është fiks ashtu siç e kujtova. O, bo, bo, u ka flak vendi! Babi! E sa duket un fitova! Babi! A i zë, ven! Do njërë të më ndimoj! Ven, a jeti? Ven, bëj kujdes! Babi? Babi! Ven, dil jasht nga këtu! Në asnjë mënyrë, unë nuk mund të të lë vetëm! Në këtë rast, bashkohu me mua! Dhe përmbush fatin tënd! Çfarë është kjo çamçakëz, oba? Ka ardhur koha që të largohemi! Nuk është çamçakëz do si do, por është çamçakëz ninjash! Çamçakëz ninjash? Po! Kur ti ha këtë çamçakëz, të çliron të gjithë fuqinë e një shinobi i cili ka qenë i bllokuar me ty! Fuqia e një shinobi? Ven! Unë jam një ninja! Ti je një ninja? Po, e vërtet! Dhe ti mund të jesh një i tillë po ashtu! Ti thjesht, duhesh të ndjekësh rrugtimin tënd! E mahnitshme! Ven! Kjo është fuqia e një shinobi! Babi! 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 Unë isha vetëm një moment shumë largë. Ven, unë duhet të flasë me ty për diçka. Pra, babi qën ka me të vërtet një ninja, ha? Po, ne pritëm deri sa ti të bëje 12 vjeqë, që më pas të zgjidhe vetë fatin tëndë. Unë thjesht doja të të rrisja si një fëmijë normal. Pra, ti je Ven. Ha? Unë jam nga bota e shoqatës e ninjave. Gjaku i një shinobi është brenda meje, ashtu si që është edhe të këty. Bota e shoqatës e ninjave? Atëherë, mund të më thuash pse ata ninjat ishin vënë pas babait tim? Ka disa shinobi të cilët fuqitë e tyre nuk i përdorin për mirë. Dhe janë ata që ndoqën babain tënd. Ne do ta mbajmë atë të sigurt Ven. Por në këmbim të saj. Dhe ti gjithashtu duhesh të bësh një ninja. Unë një ninja? Vendimi është i yti.
Ngrije gogën për çon. Ha? Çfarë është kjo? Kjo është për pasardhësit e mi të ninjave Kogo, ju lë këtë shënim për traditat e lashta të shinobive. Pas rënjes së shoganit, shinobit humbën vendin e tyre. Ne u larguam nga Deoyun dhe përfunduam në një shkretë tjirë të madhe dhe të thatë. Kemi luftuar kundër armatimeve dhe taktikave kretësisht të huaja për në. Kemi shkruar shumë gjëra se si ne morëm këtë rrugëtim drejt Perëndimit duke u larguar nga Deoyun. Pasi arritëm Arin dhe bëm një pasuri, epoka jone gjatë drejt Aratisës nga persekutimi, e ndryshuam në një udhëtim barë botror duke i lehtësuar ata. Ne mësuam nga njerëzit që takuam në udhëtimet tona duke fituar një huri që na nevojiteshim për të përzier me kulturat e tjera. Me kalimin e kohës, ne shinobit lundruam në për këtë tokë. Dhe gjithashtu jetuam në fshehtësi, e bëm këtë për të shmangur luftrat dhe konfliktet, duke mos përdorë më kurrë fuqi tona shinobi. Deri në ditën kur bota do të kishte nevojë për ta. Se cili shinobi duhet të vendos vetë se si t'i përdorin fuqitë e tyre. Për çdo pasardhës që mund të lexojë këtë shënim, linja jonë e gjakut dhe fuqitë e një shinobi do të jetojë përgjithmonë. Pra kjo është selia shoqatës botërore të ninjave. Babi, mami, unë do ta bëj. Unë do të bëhem një ninja! Shpresoj ti është gati për disa stërvitje intensive ninjash. Vë bas që po! Ja se çfarë do thot, trashëgimi një shinobi, kështu ishte dhe baba jot. Trashëgimi im si një ninja? Po! Unë ndjej që kjo bot po më thërret. Shko ninja la! Fitore! Pas pak në Alptunc, në ndishni. Pra do me thënë janë njërës të dyshim? Po, e vërtet, ja ku janë ata të dy? Hë? Kjo foto që po shikoni është kapur nga kamrat e survjetimit para një muaj. Dhe me aq informacione sa ne kemi, njëri nga ata të dy është parë këtë rrotull në fshat, që kujdeset për një kuti të madhe. Ai që është i shkurtër duket si fëmijë, por ai tjetri duket i rritur. A mendoni se ata po planifikojnë diçka as pak të mirë? Unë nuk jam i sigurt, por ky është misioni ynë. Unë dua që ta zbuloni se çfarë ata po bëjnë. Gjëja parë është që do të bëni është të zbuloni identitetin e atij të shkurtrit. Në rregull. Thjesht na lër neve në dorë. Prit pak Boruto. Hë? Kjo është një lojë, patatina falës për 3 vjet. Kush do e fitoj këtë? Unë e di, kjo është një pjesë e një fushate reklamimi nga të gjitha dyqanet ushqimore. Faktikisht, ai tipi i shkurtër e la atë nga pas kur ishte këtë i rrotull. A mos ka ndonjë gjë të padrejtë
pas kësaj skeme në lidhje me posterin promocional? Nuk dua që fshatarët të dinë gjë në lidhje me të dyshuarit, kështu që bëni më të mirën tuaj. Pra ky mision është në një moment kritik. Ne do të bëjmë më të mirën tonë. E kam fjallën për patetinat. Si është e mundur që nuk keni në një paku patetinash? Por faktikisht ne vetëm... Ju nuk keni asgjë. Dyqanit është shtuar. Do e zgjidhni ku tjetër punën time. Harroja, të më mirë le të shkojmë atje. Prit pak, a mos vallë xhaxhai ju do të vinë në qytet sot? Ai do të shikoj trajnimin në shikaço, apo jo? Dua të them, mund të hash patatina në çdo kohë. Në asnjë mënyrë. Kur unë dua patetina, thjesht i dua tani. Më dëgjove mirë. Dhe mos më fol mua kështu. E urej vërtet shumë këtë. Paska patatina dhe ramen këtu, wow! Nëse fiton pjesët e lojës, merr falas për 3 vite gjithë këto gjëra. Shiko, unë thjesht dua disa patatina. Përveç kësaj, rregullat e lojës thonë që duhet jesh minoren, ose nuk fiton asgjë. Po në lidhje me trajnimin, mamaja jote mund të zemërohet sërish. Nuk më intereson ajo apo pjesa e lojës, unë thjesht dua të ha patatina në rregull. Wow! Ajo thjesht mendon vetëm për stomakun e saj. E po mirë atëherë, ne duhet ta ndihmojmë keshën ton për patatinat. Po, kështu mendoj. Dhe ky dyqan i paska shitur të gjitha? Si mund të ndodh kjo? Dua të them, mos është ndonjë rreng? Ndoshta me siguri ndonjëri më ka fiksim. Edhe do i ketë mbledhur të gjitha patatinat për të më dhënë mua. Hë? Boruto? Pra dhe ai po shikon për patatina? Thjesht sa për dieni, ti nuk e shanse kundër meje, Boruto. Ha? Qo? Dëgjo, unë jam një tip që nuk fiton dot kundër meje përsa i përket ushqimit. Unë jam një zonjush delikate, por mund të marrë një patetinë nëse ke, sigurisht. Dhe nëse ke një mal me patetina, mund ta konsideroj si diçka të sjellshme nga ana jote. Për çfarë po flet vëll, Qo? Ha? Ai ka blerë gjithë ato paku me patetina. Është ai tipi i shkurtër. Nuk mund ta lejoj që të ketë kaq shumë. Dua dhe unë disa. Harroje që do të largohesh. Seriozisht, unë e di këtë. Ë? Ë? Hey, mos ishte ai. Ai është Boruto. Ë? Hey. Ej, qo, qfarë po bënë? Unë dua disa paku me patetina, dhe gjithë disa! E shikoni, ka patetina! Boruto, sigurisht që ai është në një mision. Nuk mund të ndërhyrë. Për qfarë po flisni? Prit, le të shkojmë atje. Qfarë po bëni? Unë të kapam në mes të vendit. Boruto! Bukur, ti e gjete atë. Bëni kujdes, këta tipat janë shinobi. Shinobi? Kush jeti? Dhe çfarë po bën në fshatin ton? Po ja nuk do t'i përgjigjesh pyetjes ton, ha? Dhe unë do t'a detyroj që të përgjigjet. Ha? O, i është më brethlëndës. Unë mendoj se duhet ta marrë më seriozisht. Nuk ka mundësi. A mos valla i djalë ka planifikuar diçka për mua në lidhje me ato patetina? E mrekullueshme. S'po ju besoj dot syve. Ata të dy e kanë përcaktuar fitoren dashurisë time. Mega këtë. Ha! A? A! Oh! Sorada. Çfarë drejçin? Kjo është një gjutsu shpërthyese? Nuk ka mundësi!
Rasengan! Jo, kjo është e tmerrshme! A mos vall, po bie shi patatinash këtu? Ai thjesht i ka paketuar me material të dobët, por pse vall ai po përpiqet që t'ia mbathë? Edhe një herë tjetër! Tani sa po erdhi ai tjetri? Gjutu shpërthyes! Ha? Çfarë? Zoti Gjoshi? Për babi, unë mendova se ti ishe në një mision. Nuk është ashtu si ti mendon. Ti je kam pa kohë që kam ardhur këtu. Pra atëherë, ti e ke mbrojtur këtë fëmijë që do të thotë ju të dy po bashkëpunoni që të bleni të gjitha patetina, hë? Pra do me thënë, ti do të më largosh dhe ti hash të gjitha ato patetina për veten? Ti je vërtet i keq. Jo, jo, nuk është ashtu si mendon. Ti je një baba vërtet i tmerrshëm. Jo, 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 jo. Thjesht vetëm prit pak, Qoqo. U bë shumë kopa të parë dhe kështu që unë doja që të haja patatinat me ty. Por kush je ti në të vërtet? A mund ta gjesh? Ja mund. Wow, që nge ti, Gjagja? A i është Gjagja i hytë? Pra i nuk qenë ka një fëmijë. A mund ta di se çfarë do ndodhë? Ne thjesht i kemi keq kuptuar gjëra dhe kemi dalë në konkluzionet të gabuara. Mi është tërkon nga mërnu. Është një keq kuptim? E vërteta është se Gjoshi ishte në një mision dhe i tha Gjagjaj të Qoqos që ti blente të gjitha pakot e patatinave këtu në fshat. A kam të drejt? Sigurisht që po, u thjesht doja të haja pasi të përfundoja misionin tim. Dhe përveç kësaj është një problem që unë duhet të fitoj të gjitha pakot e patatinave për 3 vite. Dhe ja përse i më kërkoj një ndim të vogël, pavarësisht që unë bëra punën më të madhe, por shumë keq. Unë nuk gjetë asë një pjesë të lojës, unë thjesht, po ja fuskot mërë burë. Qfarë është ka shqesharake? Por në atë lojë, lejon vetëm fëmijët, apo jo? Prit pak, ti dhe që pakot e patatinave do t'i hajen vetë. Kjo nuk është as pak e këndshme dhe shumë e turpshme. Jo, sigurisht që unë do t'i ndaj ato me ty, Qoqo. E di qfarë, të gjitha pakot e patatinave janë quar dëmë, shumë keqë. Përse kjo qese është këtu? Oh! Rasengan! Merë këtë! Gjithë kjo nga tres, ndodhi për paku me patatina. Pra ti dhe babajit nuk keni pse të ngatroheni. Merë këtë! Pra ti pas ke djenja për mua pas të gjithash. Ha? Gjithsesi, po e marr këtë nga duart e tua. Faleminderit djali dashuruar. E po kjo është me të vërtet një humbje krejtësisht e kohës. Në fakt ke të drejtë. Unë ende nuk e pashtrenimin tuaj të Inoshika qo djema. Pas të gjithash, ne mund të hamdo një paku me patatina që i vodha pak më parë. E po ata me të vërtet i pëlqen shumë patatinat. Dhe unë kështu mendoj, por ato janë shumë të çuditshme. Ha, pra, kjo ishte një shaka dhe jo një mision. Ti mund ta marrësh pjesën e lojës, babi. Unë ka fituar vendin dhe dytë edicionit të një bitor që ka shumë produkte të ndryshme. Bronica, kërë pasiqere dhe patetina në shirë qokolade. Unë janë dolja! Unë fitova, po! Gjosh i fituesi! Babi nuk është dhe kaq i këndshëm. Po! Shpresoj që të bëhet më i këndshëm. Në fakt, po! Cilor di shtatë? Nuk ka mundësi unë humba sërish. Në regull. Unë do t'a fitoj pjesën e lojës që të kem për 3 vite falas vetëm ramen.
Fisi Date ka një trashëgimtar të ri me emrin Masamune. Ai për momentin nuk është i aftë që të luftojë nëpër betejë që hapen mes fshatrave. Por fal një fuqie që ai ka, mund të therrasë për ndihmë lidrat më pashëm të klanit Date. Trashëgimi i klanit Date. Çdo të diel do postohet vetëm në Alp Tunc. Na ndiqni. Pas pak në Alp Tunc. Na ndiqni. Mëngjesi, Dolores. Do të vimi një herë tek ti. Është një ditë e bukur, pothuajse. Çdo gjë është një lojë e re, pothuajse. La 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 la. Dolores do bëhet gati për një larje. La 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 la. Me duke se e kam një. Tani ku me ndonë se është. Jo. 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 Jo, jo, nuk është mjaft. Wow! La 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 la, Dolores! Do të kesh një pamje të re, Dolores! Bom, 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 bom! Bani jashtë gati, Dolores? Ej, Dolores, këtheu këtu! Thank you.
Mi mëngjesi, zotëri! Shkon këtu. Dolores! Të laj, Dolores! Ti do të kesh një pamje të re, Dolores! Bom, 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 la, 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 la! Oh, e martë mira! Nga këtu, ndim, ti kur të me ndiri nga këtu, hej, oh! Përshëndetje të gjithëve, jam unë Soni nga podcasti Tematikat e Sonic. Dua t'ju lajmëroj që faqja për filma dhe serialet animuar me dublim shqip ka hapur një faqe Instagrami. Kush të dëshiroj, le t'i bëj follow për të ndjekur njoftimet e episodeve të reja apo dhe njoftimet të filmave të rinj. Gjithashtu, nëse na mbështesin me ndonjë share, do të ishte një ndihmë vërtet e madhe për ne. Ju falenderoj të gjithëve ju që na mbështesin dhe nëse dëshironi që podcasti Tematikat e Sonic të fillojë me një sezon të ri, atëherë na shkruani.